Nika Bot do tjetë ambasadori i ri i Britanisë së Madhe në Shqipëri që do të dhëheq diplomacinë britanike në vendin tonë. Ambasada britanike ka njoftuar se Nika Bot është emëruar ambasadori i madhërisë së tij në Shqipëri. Të gjithë ne në ambasadë mezi presim ta përshëndesim në shtator 2024. Ai ka punuar në Evropë dhe Lindjen e Mesme dhe sjell një përvojë të jashtëzakonshme edhe si ambasador i madhërisë së tij në Kosovë. Sikur se thot ambasada, Abot do të marrë detyrën gjatë shtatorit 2024 duke zëvendësuar Alastair King Smith, që do të transferohet në një tjetër emërim në shërbimin diplomatik. Nika Bot prej vitit 2019 derisa të vinë në Shqipëri ka qenë në misionin diplomatik në Kosovë. Ai di të flasë gjuhën shqipe pas një trajnimi që ka bërë në vitet 2018-2019, ndërsa më herët ka qenë drejtori i programit, shefi departamentit të operacioneve qendrore të MENA, Drejtoria e Lindjes së Mesme Afrika e Veriut. Nika Bot ka nisur të punojë në zyrën për punët e jashtme në vitin 1985. Ai ka qenë dhe shefi i departamentit të strategjisë në Drejtorinë e Lindjes së Mesme. Gjatë karrierës së tij ai është marrë me një sër çështjesh, ndërsa fokusi në vitet e fundit e ka patur tek vendet në konflikt. Misione diplomatike dhe si këshilltar ka qenë në disa departamente, njësi konflikti e stabilizimi, si në Bagdad, Alger, Kairo, Doha apo Riad.